Në kuadër të luftës kundër dhunës me bazë gjinore në ambientet e Pallatit të Kongreseve organizua promovimi i mekanizmave legjislativo-penal. I pranishëm në këtë aktivitet, Prokurori i Përgjithshëm Olsjan Çela u shpreh se ndjeshmëria shoqërore dhe institucionale ndaj dhunës mbi bazë gjinore ka ardhur gjithnjë dhe në rritje. Gjithashtu ai përmendi se sa i takon rezolutës së kuvendit për masat kundër dhunës ndaj grave të dhunës në familje, janë marrë disa masa. Është për të vlerësuar fakti që ndjeshmëria shoqërore dhe institucionale ndaj dhunës mbi bazë gjinore ka ardhur në rritje dhe kjo ka çuar në një përmirësim si miratimi i udhëzimit mbi hetimin dhe ndjekjen penale efektive të veprave penale kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës me bazë urrëtie që adreson detyrimet e Konventës së Stambollit. Masa tjetër nxjerrë udhëzimin mbi hetimin dhe ndjekjen penale efektive të veprave penale me të mitur në konflikt me ligjin, viktim ose dëshmitar. Ndërkohë, kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla u shpreh se prioriteti të gjithëve duhet të jetë lufta kundër dhunës me bazë gjinore. Kauze për bashkët e gjithë shoqërisë, ndaj bashkëpunimi midis prokurorisë përgjithshme dhe OPDAT-it tregon se kjo luftë jo vetëm përbën një prioritet për të prokurorisë dhe organeve legjislatuese, por është dhe një prioritet bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatin ton strategjik. Ministri i Brendshëm Çuçi theksoi se kjo kaos duhet të jetë angazhimi i vendit për të parandaluar fenomene të tilla denigruese. Angazhimi i drejtanishëm i Shqipërisë për të luftuar diskriminimin dhe për të çuar përpara barazinë gjinore është pjesë e një arene ndërkombëtare betejash dhe përpjekjesh madhore për të luftuar këtë fenomen me ndikim të gjerë në jetën sociale, ekonomike dhe sigurinë e vendeve tona. Ndër të tjera, ministri i Brendshëm Çuçi sqaroi se për këtë kauzë është miratuar strategjia kombëtare 2021-2022 për eliminimin sa më parë të dhunës me bazë gjinore.